meritoi nas rregull. Mirë, po PDK-ja madje është vonu. Në kohën kur kanë dalë kesh në zgjedhje, edhe është pa që Enver Hoxhaj si një ushtrues detyrë nuk mund ta drejtoj partinë ashtu si duhet, pra është domosdoshmërisht do duhet të shkonin zgjedhje. Mirë, po tash nuk është vënë sepse jemi ende ka ku para zgjedhjeve lokale. Tash, a do të jetë një garë formale, a do të jetë reale, mbetet shihet. Mirë, po si pas disa informacione, disa burimeve që edhe ne i kemi si medium PDK, pra thuhet që Enver Hoxhaj do ta marrë partinë, sepse... Qa burime është kështu? Sepse këtu pas ka kandidatura goxha shumë. Po, po tash këta janë në këtë kryqin që ke titullu edhe emisionin, pra PDK gjendet pra një situatë që ta ruaj këtë gjendje, ose këtë, ta themi, kushtimisht stabilitet, me Enver Hoxhaj në krasë Samil Ushtakun, dhe ta themi këtë pjesën e trenve Urani Ismailin, apo që të shkojë një reformë me thellë që në këtë rast do të ishte Vlora Qitaku. A do ta ketë guximin PDK-ja ta bëjë një gjë të tillë? Nuk e di. Sepse aty në fund ditës pa Drenicën, pa Samil Ushtakun nuk zgjedhet kryetari PDK-s. Baza elektorale e PDK-s është në Drenicë. Dhe nëse një kandidat për kryetar të PDK-s nuk e ka mbështetjen e Samil Ushtakut dhe të Drenicës, besoj Mila din më mirë, nuk do të mund të zgjidhet kryetari i PDK-s. Tash, a ka Vlora Qitaku këtë mbështetje, nuk e di. Mirë, po... Me ka ashtu bohën na onë, pra. Samil Ushtakut... Po ti ishe i propozum. Ka patur propozim. Se tash, mbështetë Samil Ushtakut, kjo është... Halil Selimi.